Mirë, jemi përsëri së bashku, do të shkojmë fillimisht në një lidhje direkte me kolegen Eksela Sheu, e cila do të na jap detajet e fundit sa i takon vendimit të marrë nga presidenti për ligjin e komisioneve hetimore. Po Eksela. Si Dorela, të përshëndes sërish, ka një zhvillim të fundit, një ditë përpara se të përfundonte afati zyrtar se kur presidenti do duhet të dekretonte ligjin sa i takon funksionimit dhe organizimit komisioneve hetimore. Kreu i shtetit ka bërë me dije përmes një deklarate se ka dekretuar ndryshimet e depozituara, propozuara nga Partia Socialiste dhe më pas miratuara pikërisht nga Majoranca Socialiste në fund të vitit të kaluar në dhjetor të 2023-in. Në fjalën e tij dhe deklaratën që është bërë për mediat, jepen 5 arsye sa i takon dekretit pikërisht të komisioneve hetimore, moll sherri mes majorancës dhe opozitës. Ndër të tjera, këtë deklaratë dhe komunikim për mediat që presidenca bën me dije, thuhet se për sa i përket kërkesës për përfshirjen e presidentit të Republikës në procesin e dialogut politik, kjo përbën një konsideratë të natyrës të ndryshme nga konsideratat që i takojnë procedurës së kontrollit kushtetues të ligjeve. Kthimi i ligjeve për shqyrtim nuk është instrument kushtetues që është dhënë presidentit të Republikës për të lehtësuar dialogun. Ligjet nuk shpallen për hir të dialogut politik me spalve, por si pjesë e procesit legislativ për shkakun se kalojnë me sukses filtrin kushtetues. Kjo në një farë mënyrë është pika e 5 dhe pika ku i përgjigjet drejt për së drejti pikërisht opozitës, e cila përmes Gazmend Bardhi, si kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, disa ditë më parë ju drejtua presidentit të Republikës me kërkesë për të mos i dekretuar ndryshimet në ligjin për funksionimin e komisioneve hetimore. Siç përmenda edhe më lart në fjalën time, gjatë muajve të fundit të vitit 2023, majoranca dhe opozita kanë pasur në mënyrë të vazhdueshme përplasje për këtë çështje. Kanë qenë opozitare të cilët përmes disa kërkesave kanë kërkuar ngritjen e komisioneve hetimore për çështje të ndryshme, të cilat janë rrëzuar nga majoranca socialiste. Gjendur në këto kushte këta të fundit, pra i referohem shumicës qeveriste, propozuan disa ndryshime për komisionet hetimore, të cilat u diskutuan fillimisht në komisionet hetimore dhe më pas u miratuan vetëm me votat, me 71 votat, të cilat ishin të nevojshme të Partisë Socialiste. Tani më fjalën e fundit e kishte presidenti për t'i dekretuar ose për t'i kthyer për rishqyrtim në kuvend. Pak ditë më parë Gazmend Bardhi përmes një letre dërguar pikërisht presidentit të Republikës kërkonte që të mos e dekretonte këtë ligj, ndërsa sot, një ditë përpara se të përfundonte afati nëse presidenti do e dekretonte apo jo pikërisht këtë ligj, ka ardhur njoftimi nga presidenti i Republikës se ligji për organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore është dekretuar nga kreu i shtetit duke dhënë argumentat përkatës në këtë mënyrë duke ju përgjigjur edhe opozitës. Do të shohim në vijim se cili do të jetë pikërisht qëndrimi i pakicës parlamentare, pra Partisë Demokratike dhe grupit të saj parlamentar që ju drejtua me një kërkesë, por tani më do duhet që komisionet hetimore të funksionojnë në bazë të rregullave dhe propozimeve të sjella nga Partia Socialiste që janë mirë do duhet të ketë një objekt të veçantë sa i takon një çështje që opozitarët do të kërkojnë në raste se do të gjykohet për të zhvilluar seanca me dyert të mbyllura. Ato do të zhvillohen me dyert të mbyllura, dëshmitarët në rast se kanë dëshmuar në strukturat antikorrupsion apo do të ketë kërkesë nga këta të fundit mund edhe të mos dëshmojnë apo dëshmojnë me dyert të mbyllura. Pra këto janë disa nga propozimet e socialistëve që u miratuan dhe tashmë kanë marrë dekretin e presidentit Republikës. Faleminderit Eksela.